Ne kemi bërë këtë analizë edhe më herë, teorikisht ka vend për lëvizjet e reja. Praktikisht ne kemi parë që shoqëria shqiptare është e para është e polarizuar dhe e dyta është ideologizuar. Dhe në përgjithësi këto forca të reja politike në vite jo elektorale shkëlqejnë, po dalin nëpër intervista, bëjnë aksione si OJF etj etj. Kur vjen puna, pastaj që nis viti elektoral, nis përballja midis qeverisë dhe opozitës, e gërsohet kjo garë, këto pastaj vetvetiu këto forca politike marginalizohen dhe dalin, po themi, nga skena dhe nga arena politike dhe ne vazhdojmë me këtë bipolaritet që për mua është negativ. Dhe për mua është shenjë, duhet ta themi, është shenjë prapambetja dhe mungesë emancipimi. Edhe vende, edhe shtete mjaft më të reja se Shqipëria si puna e Kosovës, e kanë arritur, e kanë reformuar klasën e tyre politike dhe i kanë ndruar politikanët. Ndërkohë që Shqipëria është i vetmi vend në Europë që tre politikanët kryesor aktiv i ka të shekullit kaluar. Kanë qenë në shekullin e kaluar aktiv. Pra dhe Berisha, dhe Rama, dhe Meta kanë qenë politikanë aktiv të viteve 90. Sigurisht që kur themi i vetmi vendi i vetëm në Europë dhe eksperjenca është vlerë patjetër, atëherë jemi ose më të mençurit ose më budallënit e Europës. Shiko, për sa i përket lëvizjeve të reja të tjera, po marrim Kosovën, meqense e njohin dhe janë si ne, janë ne në kuptimin. Albin Kurti, kur erdhi, pati një program, marxist-leninist, por pati një program, ishte i qartë në gjithçka. Këto lëvizjet e reja, unë i shikoj vetëm, njëra kishte bërë një program që vetëm s'kishte futur dhe luftën kundër ngrohjes globale, po vetëm me Shqipërinë nuk kishte lidhje. Dhe të tjerë thonë vetëm hajdut ky, sa keq e ka bërë ky një, po nuk ka asnjëri prej këtyre një program se çfarë do bëj, në qoftë se ti do vish. Kështu që unë nuk mendoj që është një trashje elektoratit, se sa është një munges oferte konkrete nga anë e tyre. Janë edhe njerëz pa eksperiencë, është i më falë, po unë nuk preferoj që të marë ti edhe banakjerë, kur merë për e që hap një klub e pyet ato ore, ke punu në i vënd tjetër ti, apo s'ke punu në i vënd tjetër. Kështu që ne nuk mund të pretendojmë që do fillojmë të nxjerrim politikan nga hiçi se ky është i ndershëm. Dakor, po ky është i ndershëm, po çfarë punë ditë bëj? A ditë ta bëj këtë punë? Po marrin për shembull Lapajin ose këtë Shabanin, çfarë do t'i bësh? Çfarë kanë bërë këta në jetë përpara? Po shiko, ku do t'i bësh? Kryeministri thotë që eksperjenca vret inovacionin, kështu që po them me shaka këtë përbatu. Okay. Patjetër që politikanët e ri presupozohet të jenë politikanë pa shumë eksperiencë. Ajo që shohun si problematike te politikanët e ri, dhe këtu e lidh patjetër edhe me brumin, me njerëzit, me elektoratin, sepse në fund fundit jemi ne që presupozohet të prodhojmë këta që na mungojnë. Me qëra fjala kryeministri nuk e kanë dritur me këta inovatorët, që ka futur, se i bëjnë gropa, jo i hapin akademi çobanës, jo i bëjnë... Pa tjetër, është... Gropa ka bërë. Subjektive vlerësimi, por se drejta nuk i ka dalë keqë, në fakt, sepse është në mandat në tretë për... Jo, është ky, sepse skenën e ka ky, po kur i shpëtojnë ndonjëherë nga zinxhiri këta politikanët inovativ, këta vetëm gropa. Ose marrim më ç'është një Bora Muzhaqi, unë e dija në fakt se ishte e Kosovës. Shiko, ashtu siç ka raste pozitive, patjetër ka edhe raste negative, është e drejtë ajo që thoni ju. Po, unë do thoya që mungon konsistenca, pra qëndrueshmëria te politikanët e ri. Shiko, ju përmendët një herë pak më parë, nuk dua ta përsëris. Deri para 3 muajve ishte mjaft aktiv, dilte nga 2 herë ditë televizion. 4 muaj nuk del fare. Duhet i bën takime në diasporë, ndërkohë që si tha Andre Oti. As votojnë, jo më ka, unë e kam problem. Zoti nuk voton. Do të thonë ne nuk e kemi legalizuar votën për emigrantët, bën fushat në me gjithë respektin, unë dua shumë që, do të thonë, të them gjëra pozitive për politikanët e ri, sepse besoj që klasa politike duhet të reformuar dhe rinovuar, por po aq është edhe drejtë ajo që thoni ju që politikanët e ri nuk e kanë treguar veten, që kanë qëndrueshmërinë, po themi, dhe kanë ambicien për të sakrifikuar para se të marrin pushtetin. Po ta shohësh një pjesë prej tyre kur i merrin intervistë mbas zgjedhjeve, që marrin rezultate minimale, fillojnë kritikojnë, domethënë me arrogancë kritikojnë Ramën dhe Berishën. Ndërkohë që po ti ballafaqosh me ato me votat e elektoratit, po ti shohësh në kujdes disa prej tyre që përmendët, para zgjedhjeve flasin si politikanë. Para shtojnë ato idetë tyre kundër politikanëve tyre. Ditën që mbaron, domethënë në hapet dalin me kutinë e dalin si analist dhe analizojnë realitetin e tjetë e ndërkohë që presupozohet të kesh qëndrueshmëri dhe konsistencë. Pra, unë mbaj mend Albin Kurti në vitin 2004 e merr në një intervistë kur detonte vetë vendosen, thoshte jo, nuk kam, domethënë kam ato idetë mia 1 2 3 4, nuk e kam vendosur ende për parti politike, si ishte shumë herë, pra nuk ndryshoi. Ka qenë Erion Velian e ka marrë intervistën në 2004 kur thoshte që jo, nuk kam ndërmend të bëj ashtu parti politike kur drejton të mjaftin, ama kishte një lloj po themi konsistencë dhe pati durimin, kurse këta domethënë
këta një vit parë ose 6 muaj parë, krijojnë partinë politike, nuk marrin vota, mërziten dhe pastaj shohin kthehen profesionet e tyre.